takimi fundit me të kur ka qenë? Mami ka ndejt vetëm 3 ditë në spital, se ditën e 4 në mëngjes ka dhënë shpirt, i ka pushuar 3 ditë vetëm në spital. 3 ditë dhe unë nuk herë të fundit domethënë e ke takuar në momentin kur e çuat në spital. Kur kam hipur në ambulancë. Ai ka qenë imazhi fundit që kujton të saj. Ai dhe një video e shkurtër që janë dhe si fotografi që më dalin gjithkohës. Pra, shkoj në spital, erdi ambulanca, e mori? E mori, i bën gjëgjë atje, i bën dhe testin, ajo akuma nuk i kishë kaluar as Covidin. Ai vazhdon të tishtë me Covid. I bën skaner, një kishtë e ka për 86% të mushkëris, që është shumë. Por gjithsesi, me sa folëm e mjeke, na e tha që unë nuk e vendos do të fatin e dikujt që tem kjo nuk bëhet më. Gjithmonë ekziston një përqindje vogël. Dhe një ditë përpara se mami të jepte shpirt, u përmirësua. Dhe nuk e di po ka qenë një nga ato ditët më të lumtura që merja gjitha mikeshat e mia dhe thosha shikoj se mami është shumë mirë, mami është bërë mirë, edhe më thoshte, "Ah, shikoj, duhet ta kishim çumë përpara." Domethënë kurse dita që ka marrë lajmin, nuk e di. Ishte e nesërmja. E nesërmja. Dhe ishte nesërmja. Kushte dhe lajmi? Im shoq bashkë me tim vllaj që erdhi nga Anglia në atë periudhë, shkuan për t'i çuar disa ilaçe, mbasi mami ka pas një problem me syt, ka vujtur nga glaukoma, dhe normalisht duhet i bënte gjithë kohës ato. Kan shkuar, kanë pritur dhe ju ka dalë dikush që ka thënë që nuk jeton më, ka dhënë shpirt. Zemra saj kishte pushuar. Dhe normalisht, vllai dhe im shoq më të probleme kishin si do ma thonin mua. Kjo ishte gjetën forcën dhe ma than, por e mbajta veten për arsye se kisha babin në dhomën tjetër me oksigjen në atë moment dhe thashë pak të shtrëngoj fort babin. Është një situatë, dhe më thënë, Rudin, shpesh më thonë që shikoj të gjithve ju kam vdekur prindri, të gjithve ju ka ik një familjar, nuk e vënë diskutim që gjithve ju dhe më shpirti, absolutisht po. Problemi është që mënyra se si po ikin të smurët me Covid, është shumë e dhimshme. Sepse ne kemi një grip të thjesht dhe kemi nevoj për pak dashuri në atë momente. Jo të kesh një virus që ti mendojnë gjithmonë që mund të vdesësh, mund të mos jetosh më. Pasi ashtu, e tillë ishte dhe situata e mamit. Shumë e rëndë ta dëgjosh edhe shumë e dhimbshme, shumë. Ne bëm çdo gjë. Nuk e vënë diskutim që edhe mjekët pasi edhe mami na thoshte që jam mirë, më mbajnë mirë, fjalët e mamit, ëh. Nuk është asnjë gjë fjala ime sepse unë nuk kam qenë aty që ta shoh mamin se si është trajtuar apo çfarë i kam bërë, ëh. Kështu që çdo gjë janë fjalët e mamit që thoshte që jam mirë, më trajtojnë mirë. Problemi është që nuk ngopem me frymë, thoshte, nuk furnizoj. Por pjesa më e keqja më e mirë këtu është që ajo nuk u intubua se mami e ka pas të merr intubimin. Thoshte, o Zot, mos përfundofsha kurrë atje.